Afera e Dursit, afera e Butrintit, e sa e sa afera do tjera skandale që plasin nga ditë në ditë. Prandaj ne jemi këtu për të mbështetur spakun, për t'i thënë që ne qytetarët jemi me të në qofë sa i vepran. Por ama edhe për t'i thënë që mos u bëj palë me mafjen dhe mos u kapë vetëm me cironkat, po kapë peshkaqenët, ata që po e vjedhin, po e rrjepin këtë vend, po e rrjepin këtë popull nga dita në ditë. Ata të cilët mbushin xhepat me milionat e qytetarëve, me milionat e taksapagurësve shqiptar, të cilët po zhytem për ditë më tepër në varfëri dhe po largohen nga vendi. Prandaj është detyrë imediate e spakut të reagojë. Dhe ne jemi këtu për t'i thënë që ne nuk do t'i ndajemi, si kundër kemi treguar në këta gati 5 vjetë, që nuk lodhemi për të protestuar kundër kësaj qeverie, ne nuk do t'i lodhemi edhe duke ardhur për ditë në spak. Natyrisht, në base jo ditë për ditë, por ama ne nuk do t'i ndajemi spaku derisa i të veproj, të reagoj. Magar të mbyllit, këtë gucimin të mbyllit jetimet, por nuk e ka atë gucim. Nuk e ka atë guxim dhe nuk mund ta ketë atë guxim. Sepse është në shërbim të mafjes, në qoftë se nuk reagon. Prandaj them, ne po të vazhdojmë protestat tona deri sa të realizohet qëllimi ynë. Teatri aty ku ishte, ashtu siç ishte. Ju faleminderit. Të nderuar bashkëqytetar, unë personalisht mendoj se dështimi i shoqërisë shqiptare për të ndërtuar si duhet një shtet ligjor të së drejtës, gjithashtu dhe për të ndërtuar mirëqenien e saj, ka ardhur si pasoj veç të thjerash e dy gjërave. Të pari e mungesës të lirisë brenda individit shqiptar, dhe së dyti mungesës së solidaritetit mes popullit. Fatkeqësisht, një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare është lindur dhe rritur në diktaturën komuniste, e cila duket ka hedhur rrojnë të thella në shpirtrat shqiptar. Ata ende janë të nënshtruar ndaj frikës. Po ashtu, pjesa tjetër e popullsisë e lindur dhe formuar në të ashtu quajturën tonë demokraci, duket se nuk e di, nuk e ndjen ato çka mund të jetë një diktatur, pa e ditur se ka rënë në kurthin e një diktature që i kontrollon përmes kënaqësisë së konsumimit. Të nderuar bashkëqytetar, ja pra, pse ka një mungesë të reagimit në masë nga shoqëria shqiptare, ndërsa po shtërësit nga kasta në pushtet jam bërë mullar. Së dyti, në diktaturën komuniste, pjesa më e madhe e pronës së përbashkët është ndërtuar dhe konsoliduar duke u rrëmbyer pronën private e individëve. Kjo ka sjell si pasojë një tipar të shoqërisë shqiptare, mungesën e interesimit ndaj pronës të komunitare deri në neveri. Duket se kjo gjë është trashëguar edhe sot. Ndaj, njerëz si ne, si qendrestarët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, sot shihen gati si njerëz të çmendur, të cilët për të interesit personal protestojnë për të ruajtur dhe mbrojtur vlerat komunitare. Po ashtu, pjesa mere e shoqërisë, njerëz të tillë mund t'i quaj si jashtëtokësor, sepse ata nuk e kanë idenë, siç duket, se ka dhe ca vlera dhe interesat të tjera të cilat shkojnë për te konceptit të kënaqësive të konsumimit. Ja pra, të nderuar bashkëqytetar, i pari i mungesës të solidaritetit duket se ka përfshirë
shoqërinë shqiptare. Secili shqiptar tashmë ka kufizuar jetën e vet brenda katër mureve të shtëpisë vet, duke besuar se e keqja atje jashtë, në qovë se do t'jenë konformist me pushtetin, nuk do t'ju mbri brënda. Po është një utopi, është një mëndjeleci të mendosh që streha jote mund t'ket qëtësi kur një fshati tërë digjet. Gjithashtu, mungesa e solidaritetit vjen si pasoj edhe të një prirjeje në mas për t'i ikur jashtë shtetit. Si duket shqiptarët e kanë më të letë që të shkojnë dhe të konsumojnë vlerat, lehtësirat e demokracisë në vendet të tjera, për të cilat kanë luftuar dhe kanë sakrifikuar popujt e këtyre vendeve. Shqiptarët nuk marrin mundimin ta bëjnë këtë në vendin e tyre, i duan gjërat e gatshme, sepse i thonë vetes janë popull i zgjuar krahasimisht me popujt të tjerë. A mund të më thoni ku qëndron kjo zgjuarsi? Apo mos vallë qëndron te udhëzit, te lloji udhëzve që kanë zgjedhur vazhdimisht edhe në diktaturën komuniste edhe sot, ndërsa pjesa më e madhe e shoqërisë ka braktisur interesat shoqëror, pronën shoqërore, kasta udhëzse duket se ka një interes të tepruar ndaj saj, duke u sjell me të si në mall të hasmit, i thot populli, ose si në mall të prindërve të tyre. Të nderuar bashkëqytetar, ja pra se u shëm Teatri Kombëtar, ja pse vazhdojnë të shëmben prona tuaja private, banesa tuaja, dhe askush nga fqinjë tuaj nuk solidarizohet me ju. Ja pse, pra pse nuk e njohim më Tiranën, nuk njohim shumë zona të tjera të Shqipërisë, të cilat janë shpallur me rëndësi strategjike dhe janë të denja për t'u nënshtruar diktatit të qefit, si pas kastës sonë që na u veç. Tani, ne kemi vendosur të zgjedhim rrugën më të vështirë, që ndërsarët për mbrojtjen e teatrit, të ndërtojmë, vazhdojmë të përmirsojmë gjërat këtu në Shqipëri. Nëse dhe ju doni të qëndroni këtu si ne, atëherë duhet të ndryshoni pa tjetër jetën tuaj, sepse ndryshe do të shmëndeni, do t'i bini murit me kotë. Dhe cila është rruga? Dini, protestoni me të madhe, jo vetëm nga Facebooku, po edhe fizikisht, protestoni në mënyrë që gjitha pushtetet të kryejnë punën e tyre si që duhet dhe të jenë të ndarë nga njëra tjetra. Të pari, në parlament, ligjvënësit, të kenë shumë përgjegjësi kur të miratojnë ligjet, edhe organet këtu, ligjzbatuese, drejtësia, ta bëjë punën e saj si që duhet, asgjë më tepër nuk po kërkojmë, ne po e bëjmë punën tonë. Në dom madje edhe të karrierave personale, në dom madje edhe të shtëpisën. Të ndërruar bashkë qytetar, asë njëherë nuk është vënë. I bëjmë thirje spakut të kryej detyrën, të shpalli me njerë sekuestron e truallit atje, që trimin bashkis të mos marë kreditet e veta në sytë komandantit suprem për një mandat të tret në dom të qytetarve Tiranës dhe rrjedhimisht në dom të gjithë Shqipërisë. Rof teatri. Për një tjetër të gjithëve, përshëndes shumë ata që në shikojnë nga lokalet edhe nuk beganisin të vinë këtu, përshëndes shumë edhe këta që në shikojnë a gjamet këtejnë mrapa, po një përshëndetje të veçant e kam për atë që quatë shoqëri civile, që është ka që mira, ka që dashura, ka që elegante me pushtetin dhe gjëndet gjithmonë atje ku janë paratë. Ka në një të shoqërisë civile këtu? Nuk ka, nuk ka, se ashtu e kanë halin ata. Me gjitha të, unë e kam thënë shumër, do të them prapë këtë, që të kuptojmë se që është drejtësia dhe që janë ata që drejtojnë drejtësinë. Në periudën e Henrit të 8 të Anglisë, një nga mbretrit e Anglisë, Godja i Egër, një krye gjyqtari tia i dha të drejtë parlamentit dhe jo mbretit, dhe i e thiri me njerë në audiencë dhe i tha, më thuaj cili është parametri për drejtësinë.
Dhe Thomas More tha, shkëlqesi, tha, un kam një baba që e dua shumë. Se baba im më ka rritur, më ka edukuar, më ka shkolluar. Baba im që më ka rritur dhe më ka edukuar dhe më ka shkolluar, është një burë shumë i mirë se baba im, e, i tha, i kam tirur këtu për drejtësin, jo për baban. A të po bëj shkëlqesi, i tha. Un kam një baba që e dua shumë, i tha. Po si kur ky baba i që un e dua shumë, të jetë në gjyq me djallin edhe djallit këtë të drejt, un i jap të drejt djallit. Ik i tha. Mendoni tani që ne kemi të drejtën tonë, kemi 5 vjetë që ropatemi, kemi 5 vjetë që po thuaj se braktisim dhe familje tona, nuk marim shumë pjesë në halë dhe problemet e familjeve tona për teatrin, sepse e kam thënë, ra teatri, ta gëzoni demokracin, ta gëzoni diktaturën, jo demokracin, ra teatri, ra Butrinti, ra Durrësi, do bjerë Shkodra, do bjerë me radhë një na një, sepse në atë moment diktatura thot, unë tani mund të bëj çfarë të dua. Dhe bën çfarë të dua, nuk është kjo. Çfarë thon këta që është autokraci, më ku ka autokraci këtu më? Këtu ka diktaturë, më ne jemi të lindur që të shtrihemi barkas dhe ata që udhëheqin të fshin këpucët e tyre të qelbra në korridorët tona. Mi të dashur, ju bëni si të doni. Çdo njeri zgjedh o të jetoj si shqiponj në majtëmalit, o të zvaritet si shapik në përkëm, poshtë e përpjet. Unë personalisht kam zgjedhur shqiponjën, më pëlqen shumë, të jem një shqiponj, të kem lirin time, nuk kemi liri, jemi popull që, ku di unë, si sklever më duket, nuk e përjashtoj vetën në kjo, jam edhe unë pjesë e këti populli. Erupton. Ja urdhërot të kemi një gazetar, kalon për para. Dhe, mi të dashur, ju dua shumë, ju kam shumë gjanë, dua vetëm një gjë. Nuk ka problem, janë gjëra që ndodhin ka popullit, pjesë e popullit të shëta i. Ju bëj një thirje, zonja dhe zotrin, vëllezër motra, ku do nga jeni dhe si jeni. Mos rini shtrirë, ngrihuni në gjumi, jo për të shpartaluar, jo për të grisur, jo për të vrar, jo për të prer, ngrihuni në gjumi, për të vendosur një herë mirë atë që quhet demokraci. Se nuk jemi në demokraci, jemi në diktaturë. Ky është mendimi im dhe unë nuk lëviz në kjo. Është më mirë të vdesësh duke protestuar, se sa duke parë në televizor. Unë kam vendosur të zgjedh këtë të parën, dua të vdes duke protestuar. Ju falenderoj shumë. Rof teatri! Për ta vazhduar aty ku e la miku im Edi Malkaj, unë fakt doja të përshëndesja dhe të falenderoja përzemërsisht popullin e Tiranës që lumë sot ju bashkua protestës, nga që me zi po prisnin protestat, mbani mend se si e filluan një shtatorin. Ku janë protestat? Ku janë protestat? Sot bëm thirrje në për protest, ja, është mbushur sheshi, nuk ka vend ku të kalojnë. Gjithë qytetarët, opozitar, janë këtu. Falënderimi i dytë i përzemërt shkon për ambasadoren Jurikim. E dëgjua çfarë tha dje. I bëri thirrje Edi Ramës dhe Jon Veliajt, mos i bëni presion spakut dhe gjykatës posaçme. Prandaj, nga thellësia e zemrës, e falenderoj shumë
zonjën ambasadore, që më në fund e di kush i bën presion spakut dhe gjykatës posaçme. Madje sot, ajo kërkoi që të vinte këtu, por për shkak të motit, kishte hallin e flokëve se i do ju prisheshin. Kështu që ne do bëjmë prap protesta zonjë Akim këtu, të ftojmë të na bashkohesh, sepse kërkesa që ne kemi për spakun dhe gjykatën e posaçme, është thjesht bëni detyrën, mos u nënshtroni presionit të Edi Ramës, Erjon Velis, bëni detyrën, zbatoni ligjin. Të dashur miq, edhe ju që jeni me ne, po akoma nuk e keni mposhtur frikën, atë që ju mban nga brenda, edhe ju të cilët i shërbeni në mënyrën më të paturpshme, më të pamoralshme regjimit, dijeni se forca jonë, duke qenë këtu ball për ball me pushtetin, na ka krijuar respekt edhe ke pushtetarët, kanë frikë të merren me ne. Ndërsa juve, shërbëtorve të tyre, ju konsiderojnë si lolo të borrit. I keni parë sa herë ata kanë hallë, dalin gjithë lolot nëpër media për të mbrojtur atë që nuk mbrohet, për të mbrojtur palishmërinë, për të mbrojtur veprat penale. I lexuat gjithë se çfarë ka bërë Alianca për mbrojtjen e teatrit. Ja, ta burra e gra që janë këtu, që kanë 5 vjetë që nuk nështrohen, ju kujtoni se këta miqtë dhe mikeshat e mia nuk kanë pas oferta? Ju kujtoni se këta miqtë dhe mikeshat e mia nuk kanë patur presione? Po po, i kemi kaluar të gjithë, nga ofertat për t'i shërbyer mafjas në pushtet, deri tek presionet me punën që kemi. Madje shumica prej nesh jemi dëmtuar në punën që bëjmë çdo ditë. Por ne kemi zgjedhur t'i shërbejmë Shqipërisë. Kemi zgjedhur t'i shërbejmë Tiranës. Janë 18 kallëzime penale, lexojini. Janë 10 kërkesa procedurale. Por jashtuar kërkesën që kemi bërë sot. Çfarë ndodh? Gjithë institucionet janë të hapura. I vetmi që mendon për shëndetin e ti, që ka hallë se e zë Covidi, është Arben Kraja. Në fakt, Arben Kraja shumë shpejt do të zë një Covid shumë i madhë. Dhe do të zë Covidi që përballet me ligjin, nëse je në mbështetje të mafjas, je bashkëpunëtor me mafja. Sot, Spaku është bashkëpunëtori numër 1 i mafjas në pushtet. Dhe me qënë se ky zotria që drejton patkesisht Spakun, me qënë se ky zotria në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën pret ambasadore në takime të fsheta, nuk pranon as takim me artistët e nderuar, nuk pranon as të na kthej përgjigje për fazën procedurale ku ndodhen hetimet. Nga ana tjetër, në mënyrë kategorike, kërkon që ne të gjithë kërkesat tona t'ja çojmë me postë. Pa, ka frikë shumë që në përmjet prezencës tonë, a i t'infektohet. Më shumë ta që do infektohet Zoti Kraja, do infektohet me sëmundjen e shërbimit ndaj të drejtës. Ndaj ne, duke qenë se gjithmonë në këto 5 vite, kemi qenë një hapë për para pushtetit, një hapë për para edhe Spakut, i kemi depozituar ditën e shtunë një kërkesë ku i kërkojmë takim nga një grup aktorësh, ku i kërkojmë një informacion për fazën procedurale ku ndodhen hetimet dhe mbi të gjitha për të 17 herë i kemi kërkuar vendosjen e sekuestros preventive mbi sheshin e teatrit, e cila ka qenë dhe mbetet sken krimi. Tani, problemi që kemi ne dhe që i bëjmë pyetje vetës, a dini gjë mos këto spakistët
nuk kanë drita në përshpia, mbase Belinda ja ka prerë drita tyre, se nuk e të gjojnë Erion Veliajnë, çdo ditë që unë do shfiloj punimet, unë do hap tendrin e teatrit të ri, këto nuk e të dëgjojnë të spakistët, herojnë të jurikimit, e dëgjojnë shumë mirë, por janë nën presionin e Edi Ramës, e të dhe Erion Veliajt. Së pari Erion Veliajt i garantojnë e emër të aleancës që nuk do të lejojmë të kandidoj për erë të tretë. Që do jetë dhurata që do t'i bëj aleancë. Tetit në këtë komunikim me gazetar pas një aktiviteti zhvilluar më herët, ndërkohë jemi edhe njëherë me protestën e përfaqësuesve të aleancës për mbrojtjen e teatrit. Tariti që po vazhdo të shkatron trashëgimin kulturore shqiptare, Artan Lamja dhe të gjithë zyrtarët e tjerë, të cilët në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim dhe me vetë vendimin e gjykatës kushtetuese, e rikaluan prap trualin nga Ministria e Kulturës tek Bashkia Tiranë. Dhe i keni parë se si flasin mint e pusetave që i shërbejnë Erion Veliaj, është prona e bashkisë, a i mund të bëj aty qatë të doj. Dhe këta fatkesisht hiqen dhe si opozitar. Jo, ajo nuk është prona e bashkisë. Ajo me vendim të gjykatës kushtetuese është prona e Ministrisë Kulturës, është prona e gjithë shqiptarve. Dhe tek prona e gjithë shqiptarve, vendosim ne. Prandaj, në mos sot nesër, jo vetëm ato dosje do hapen, sepse ne dhe i sot kemi quar tre prokuror të spakut për para drejtësis. Ne do t'i qënë të gjithë nëse ato nuk zbatojnë ligjin. Nuk lodhemi, ju a kemi treguar që nuk lodhemi. Ju a kemi treguar që kemi artu në shi, në breshër edhe në tjelë. Për posë kësaj, a i Erion Veliaj dhe gjithë banda e ti mafioze, do të dëmë shpërblejnë teatrin, deri në pikën e fundit, me çdo gjë që teatri ka pas brënda më 17 maj 2020. Dhe kjo nuk ndodhë sot, do ndodhë nesër. Dhe për këtë ne garantojmë të gjithë publikun, ne nuk të rriqemi se jemi me të drejtë. Ne nuk të rriqemi se kauza e teatrit nuk ka të bëj me dy godina. Kauza e teatrit ka të bëj me identiteti shqiptar, me trashëgimin kulturore, me lirin dhe demokracin. Prandaj ne do jemi këtu, do vazhdojmë të jemi na për na tek sheshi i teatrit, dhe nuk ka asnjë arsye dhe nuk ka asnjë presion që ne na detyroj të tërhiqemi. Ashtu si që ka bërë dhe kalzimin kontroli i lartë i shtetit, se mirë për kalzimet tona këta spakistët nuk po pysin, po refuzojnë të jetojnë edhe kalzimin e kontrolit i lartë të shtetit, i cili ka kërkuar rindërtimin e teatrit si pas të gjithë parametrave të projektit të vitit 1938. Kjo është kauza jonë. Kjo është kauza jonë deri në fund të kësaj beteje, dhe ne nuk tërhiqemi derisa në sheshin e teatrit të rindërtohet teatri aty dhe ashtu si ishte. Ne do vazhdojmë të vim këtu. Ardhja e radhës do jetë të hënën. Juftojmë edhe juve që vazhdoni të na ndihni nga ngrohtësia e banesave ose nga kafet ku shikoni se si bëjnë live banditi i bashkis, juftojmë të na bashkoheni. Nga na tjetër, unë ju bëjmë e dije se një nga akuzat që ne kemi ngritur dhe besoj të gjithë jeni të bindur sot e kësaj dite, është akuza e grupit të strukturuar kriminal. Ne sot jemi për para faktit që kemi një grup të strukturuar kriminal që drejtohet nga Edi Rama dhe Erion Veliaj. Dhe ju e dini po shumë mirë që veprat penale që bëhen në bashkëpunim rëndojnë pozicionin e të akuzuarit dhe të pandehurit që do jetë shumë shpejt për para drejtësit. Ndaj, unë përveç se ju bëj thirrje që të na bashkoheni, sepse do përfutojmë ke ajo thënia e priftit që tha
kur erdhën më morën mua, nuk ishte mbetur askush që të fliste, i bëj thirrje SPAK-ut që ne do vazhdojmë të jemi këtu derisa ata të reagojnë në zbatim të ligjit, në zbatim të kushtetutës, sepse i kemi paguar miliona euro për reformën në drejtësi. Madje disa miliona euro e kemi bërë të publike, kanë kaluar nga gruaja e ministrit të brendshëm Delina Fico, ose ish gruaja e kryeministrit, duke e kompromentuar thellësisht reformën në drejtësi. Prandaj dhe SPAK-u ka frikë të reagoj, sepse ka marrë lekët nga Delina Fico, kanë të drejta. Vazhdojnë të paguhen në përmjet Delina Fico, në një formë apo në një formë. Vjen protesta e përfaqësuesve të Alancës për mbrojtjen e teatrit, ndërkohë ne do të shohim të tjera zhvillime të ditës. Policia e Vlorës ka goditur një rast të kontrabandës.